Spari, duhet ta kuptojmë se sa i mëshirshëm është Allahu. Duhet përpiqemi ta kuptojmë për arsye se një realitetin e kësaj nuk e kapim dot, ashtu sikur se është. Mirë po, Allahu i madhruar shumë e ka prezentuar veten e vet sipas Kuranit apo e ka paraqitur veten e vet më tepër se çdo gjë tjetër me cilësitë e mëshirës, Ar-Rahmanir Rahim, e hasim këtë përshkrim me këta dy emra të Allahut, shumë të theksuar edhe në Kuran, edhe në shpallje, edhe në përditshmërinë tonë. Dhe kjo në një farë mënyrë na jep të kuptojmë se mëshira e Allahut fuqiplot vije në shprehje para çdo gjëje tjetër. Në anën tjetër Allahu i madhruar në Kuran ka thonë wa rahmeti wasi'at kulli shay'in, mëshira ime ka përfshi çdo gjë. Do të thotë nuk ka diçka që mund të mbetet jashtë mëshirës së Allahut. Në tjetër citat qëndron një hadith kudsi se te arshi diku është e shkruar in rahmeti sabaqat ghadabi, mëshira ime edhe në ndodhje i paraprin zemrimit tim. Pra Allahu më tepër mëshiron edhe më përpara mëshiron se sa që zemrohet edhe që ndëshkon. Edhe kësisoj ne duhet të përpiqemi ta kuptojmë, ta konceptojmë Allahun fuqiplot, ta besojmë. Po arritëm ta besojmë këtë, pastaj ne do të vrejmë edhe do të përjetojmë se çdo gjë që na ndodh mund të jetë ajo në çastin e caktuar e pakëndshme, megjithatë prapë edhe ajo do të jetë manifestimi i mëshirës së Allahut për çdo gjë. Se edhe sprova është mëshirë për Allahun. Sigurisht. Nga çfarë këndi hoj? Nga këndi se pas çdo gjëje fshihet një mirësi. Mm-hmm. Sigurisht e ka thonë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, është e çuditshme puna e besimtarit, krejt çka i ndodh atij është hajër për të, nëse i ndodh një emir, ai falënderon edhe shpërblehet, nëse i ndodh ndonjë e pakëndshme, ai bën sabër edhe prapë shpërblehet, edhe këtë mirësi nuk e përjeton kush përveç besimtarit. Në këtë rast mm-hmm. e vrejmë pra se edhe sprovat edhe të pakëndshmet që natyrshëm na i sjell jeta e kësaj bote është e kthill, edhe shfuqyrçi është e kthill, për arsye se e ka karakterin e kufizum. Para mendo sikur ta kishë bërë Zoti i madhruar ahireti me qenë sikur se dunjaja. Në ahiret na me jetu 60 vite, ndërsa në dunja me jetu pa kufi. E dunjaja plët sprova, plët probleme, plët smundje, plët nga të resa, e ku e dhjën se qka, e pastaj me alë me u shpërbly 60 vite, 70 vite, dhe në fund me vdek, do t'i ishte shumë e pa kantëshme. Mirë po Zoti i madhruar me mëshirën e vetë, e ka bot dunjan kalimtare të shkurtër, se 60 vite kalojnë shumë shpejt, por pastaj e ka bo ahiretin të përhershëm, në atë mënyrë që njeriu këtë të përkohshmen ta kaloj me dinjitet, ta kaloj me përkushtim, e ta fitoj atë të përhershmen, edhe atje kur të rahatohet njëherë, aty kur është mëshira Allahut fuqiplot, të mos zhvendoset asnjëherë më prej asaj. Kjo është mirësia e madhe.